sonte. Edhe një herë, ti ke kaluar aty ku bëja muhabet me Nikolin dhe the sa I shkon muhabeti me 23 vjeçarit. Nuk të intereson ta dëgjosh një kritik ose një mendim të atij tjetrit sepse nuk të leverdis. Edhe ke një gjë shumë çuditore që do. Unë jam manipulus. Në rregull. A ju ka manipulu gjithë e pak. Ja, mu jo, ka marrë parë. Ke tentu. Kam tentu. Po ty ka manipulu apo jo? Ty ka manipulu apo Atere s'ke fakt thua që je manipulator. Se ja ku kisha ty të manipuloja ty unë. O zotri, po ti ke me mua se ke pas gjuarësim, nuk e ndej me mua se mund më përdorje mua. Po pa tjetër pra. Ti ke përdor situatën, nuk e përdor Selinin. Një sekond. Edhe ke thënë, unë e kam zgjedhur për ortake, sepse është vajzë e zgjuar. Dhe nuk do kisha zgjedhur asnjë tjetër përpara zgjuarësisë asaj sekretare. Po një sekond pra. Atere, nëse ty të kam zgjedhur prapë gjën, a mund të të manipuloja unë ty? Po, mundet. Po si, pra, si. Në mënyrë të tua, unë s'jam manipuluar. Atere ata them unë, atere nuk ka pas asnjëherë tentativë. Mund më manipuloje kur të di Mateon. Më manipuloje kur ke thënë mos I fol Krisit. Çonë nominim atë. Shko po s'është manipulim, është diskutim për lojën. Edhe unë asnjëherë s'kam bërë çfarë dashti. Edhe herën e fundit kur nuk bëra çfarë dashti. Je në rregull atere që ti se dëgjon tjetrin. Ti nuk e dëgjon tjetrin. Jo, normal kam mendjen time. Atere po ta marroj pra. Jo, ta mbaroj, se u saj nisa. A, mos ta mbaroj? Jo, më mbaroje. Okej, më rregull, pra. Se sta fillova të them ti çka ti, hop, reagove. Tani ose do të bëjmë bisedë ose hajde zihemi. Po të them edhe një herë, nëse isha